Horoskopi mujor, djetor, 2023 Dashi, keni përpara një muaj në të cilin do të bëni miqësi dhe një jetër reja interesante me njëres nga afer dhe largë. Në djetor, do të keni një humor shumë të mirë, do t'jeni në gjëndje që t'jeni shumë optimist për t'arëd me në tuaj. Djetori do t'jetë pa dushim një muaj shumë emocional për ju, në të cilin do të ndjeni mungesën e njërzve të rëndësishëm që janë në botën tjetër. Gjatë muaj gjithashtu do të keni shumë kontakte me miqë apo dhe të afërm të mundshëm ku do të keni një ngjarje shumë të rëndësishme në jetën e një personi në familjen tuaj që do të duhet që të qani apo dhe të ndikoj shumë në botën tuaj emocionale. Në dhjetor është e mundur që të merrni ose të dërgoni para, si dhe transaksione dhe veprime të tjera financiare që lidhen me një person në rrethin tuaj të, të, të afërmve ose në partnerin e biznesit ju do të merë një një lajmë, ose dhe një oferë që ka të bëjë për mendimin serozisht për para se të reagoni apo dhe tjep një përgjigja. Nga krau tjetër shumë do të përjetoj një një gjarje familjare në lidhje me një fejes, ose martes, ose dhe ditlinje të mundshme. Gjatë këti muaj do tjetë pak e vështirë për të realizuar pritë shmërit të tuaja në lidhje me një person, vonesat ose pengesat e papritura janë të mundura. Në djetorë, Do mund që të humni ose dhe të haroni ditë shkapë, por në fund do të gjeni. Gjatë këti muaj do mund të udhëtoni në mënyrë që të takoni të afërm, mishë ose dhe të vizitoni vendin tuaj të preferuar. Prisni një një njërët e për interesante ose vizit. Gratë do të kënë takime ose biste interesante në lidhje me fëmijët. Demi Në dhjetor të afërmi do t'jen arsueja e mbledhjes në shtëpin tuaj gjatë këti muaj shumë do të marrin para nga një afërm. Nga krau të shumë për jush do t'je me angazhimin në lidhje me parat ose dhe trashgimin, qira ose dhe pension. Në muaj në djetor do t'keni kujdes nga humbja ose dëmtimi një dokumenti me karakter financiar, kartë bankare, logari kursimesh, të dhëna elektronike. Këto muaj do të takoni një mashkull për pun familjare, profesionale dhe romantike. Nga krau tjetër, Dhjetori do mund që tjetë një kohë shumë e mirë për romansë dhe dashuri. Edhe nëse nuk keni një partner në këto moment, kjo do tjetë një kohë e mirë për të gjithur një. Gratë do tjetë të ngarkuara me disa problemet të pritshme, ose dhe të papritura, që lidhen zakonisht me një pronë. Endresa bura do të kemë pritshmëri optimiste për zhvillimin e punve të tyre financiare. Mardoj një juaj me gaforten, akrepin ose peshqit do të përshendrojt në më mënyrë rigoroze. Binyakët, do të angazhojnë në një, një gjarje shumë të rëndësishme në jetën e një vajzë ose grua jetë re. Gjatë këti muaj do të ndërtoni plane të rëndësishme të mbushra me shpresa, por dhe me pritshmëri pozitive për të artmen. Do të përjetoni emocionet të forta që kanë bëjnë me një, një gjarje që lidhet dhe me një burë. Djetori mund të lidhet me një lem shtazania ose dhe lindjen e një djali. Burat do të luaj një rol shumë të rëndësishme një jetën tuaj në djetor, veç për ata që janë mishë ose kolegë. Do të këtë surpriza nga natyra, shumë gjëra do të jenë në gjendje për t'ju befasuar këtë muaj. Nga krahu tjetër në dhjetor do mund të kënaqeni duke bler diçka për apartamentin dhe banesën tuaj. Nëse është e nevojshme do të merrni ndihmë financiare nga të afërmit. Dhjetori do të jetë një kohë shumë e mirë për të përfunduar një marrëveshje pronësie toke. Dhe nga krahu tjetër, nëse keni fermën në tuaj, risit që do të bëni këtë muaj do të jenë ja shumë të suksesshme dhe të përshtatshme për ju. Një problem financiar do të zgjidhet shpejt. Gratë do të kenë një marrëdhënie personale, profesionale ose familjare me një burr, ndërsa burrat do të kenë prishmëri specifike në jetën e tyre të dashurisë. Gaforia Në dhjetor do të kaloni një periud shumë të rëndësishme me një optimizëm te për të madhë dhe me një dëshirë te për të madhe dhe të rëndësishme për një sukses. Ky do tjeti mua imbarë për që është jeti i qore ose gjyqësore të mundshme që janë zvaritur për një koje zekonisht të gjatë ose që kam patur probleme për ndonjë arsye specifike. Dhjetori do të jetë një kohë e mirë për një trajtim ose terapi shumë të nevojshme. Këtë muaj do bëni mirë që të keni një kohë të mirë për të udhëtuar. Në dhjetor, dashuria, miqësia ose marrëdhënia juaj familjare do të ketë një zhvillim tepër të mirë. Ky do të jetë një muaj i mbar për një propozim artese, një fejes ose bashkëdës. Gjatë këtij muaji keni kujdes me gjërat që u jepni fëmijëve apo dhe të rinjve në familjen tuaj është e mundur që ti përdorin pa kujdes dhe kështu mund të shkaktojnë dëme ose aksidente të pa dëshiruara. Momentet e pakëndshme këtë muaj do mund të përfshin një mardhonje me një grua e cila do mund të fajstoj të tjerët për problemet e saj. Prej disa për ju është ndoshta dhe djetori si lë angazhime në lidhe me trashgimin. Këtë muaj do të trishtojnë edhe nga lajmet e pakëndshme në lidhe me një person që njikni. Gratë do të arin shumë këtë muaj dhe gjithë do të varet nga ambicet dhe vullnetit tyre për të realizuar qëllimet. Nërsa burrat, të tje shkaku i konfliktit të pakën në shtëpin të uaj. Luani do të përjetoni emocionalisht një situat të keqe në jetën e mishve, e cila mund tjetë dhe përfshirë me fshinjët ose dhe kolegët. Kjo mund të jetë një ngjarje e cila mund të kërkojë më shumë mbështetje morale dhe emocionale nga ju dhe të tjerët. Gjatë këtij muaji, miqësitë tuaja do të vijnë në provë, me njerëz që mendonin se kanë dhënë siguri dhe mund t'i besonin gjatë muajit miqësit tuaj do të vijnë në provë përsëri sepse në fakt do të kuptoni se në cilin do të marrin pjesë në një botë në të cilën ju e keni zgjedhur. Ky muaj në të cilin do të marrin pjesë shumë persona në një fejes, martesë ose ngjarje të rëndësishme duhet të bëheni gati për këto evente. Në fund të vitit në plan të parë do të kuptoni se sa e rëndësishme është harmonia dhe mirëkuptimi në marrëdhëniet midis brezave dhe t t të cilët mund të jenë të ndryshëm në një familje shmang një stresin, sepse në përgjësi, dhjetori mund të jetë një muaj shumë produktiv për ju. Ju mund tjeni të duru e shumë dhe duhet keni më shumë besim në fatin tuaj. Surprizat e e këti muaj do të tregojnë si ju jeni në rrugën e duhur. Dhjetori do të ketë një kohë shumë të mirë për dashuri dhe aventura romantike. Virgjëresha Në dhjetor do të befasojnë një nga e zhvillimit të cilave do të ndryshojnë rënjësisht, shpresat dhe pritë shmërit tuaja. Me shumë gjasa, do mund të ketë ndikim negativ mbi ju, i cili do të shkaktohet nga gënjeshtra, mashtrimi ose veprime të tjera të ngjashme. Gjatë këtij muaji, veprimet e fshehta ose manipuluese të njerëzve të tjerë do mund të jenë me një zbulim të papritur. Një ndërgjarje të rëndësishme të këti muaj dhe tjeti lidur me lajmet të cilat kanë të bëjnë me një grua që jeton e një qytet tjetër. Ky do tjeti muaj mbarë për martes dhe për kryimin e një familje e të rehë do mund të keni shumë stres në punën tuaj dhe shumë njerëz do të mbështeten tek ju dhe do të jeni në gjendje që të merrni ndihmën e mjaftueshme për të përballuar me detyrat që ju kanë caktuar. Në dhjetor, bështetuni tek burimet dhe aftësitë tuaja personale. Flirtimi në zyrë do të krijojë konflikt, madje dhe skandal. Burrat do të jenë në gjendje që ti tregojnë vendin një personi që po i dëmton privatësinë. Gratë do të përjetojnë vështirësi të shoqëruara me përvoja të pakëndshme emocionale. Peshorja Në dhjetor do t'jeni në gjëndje që të zidh një problemet tuaja financiare ose problemet që mund të kenë lindur në muajt e më pashëm. Êshtë e mundur të gëzojnë për një sukses, të siguroni një burim të rritë të ardurave, dhe ndoshta mund të filoni një pun më të red dhe të mirë paguar. Këtë muaj, lajme që lidhe me shqetsimet serioze në jetën e të afrëmve, miqve ose të njërve tuaj, du të bëjt të mendoni se ka disa këtesa të pa në jetë. Këto njëjarë do t'je një përvojë shumë rëndësishme jetësore për ju. As nuk e di se qëfar situate mund të ndodhet, apo dhe përvojash do të siel fati i ti. Gjatë këti muaj do të ketë një angazhime më serioze në lidhje me dokumentat. Do të përbalini me burokratësi të panevojshme ose me shumë formalitetit të cilat kam për t'ju nervozuar. Kjo do t'jit një kohë shumë e mirë për të pastruar shtëpin, do shta dhe nga sendet të panevojshme dhe të vjetëruara. Gjatë këti muaj ka të njërë të mashtroheni, ose të videni, nga t'i që ka planifikuar veprimet paraprakisht. prakisht. Dhe se jeni në një proces gjyqësor të një natyre financiare, që ndroni të pregatitu për ndër të pakëndshme. Dhe se jeni në procesin e një ndryshimi të rëndësishmë një të tuaj, për të cilën keni nevoj më shumë për burime financiare, Mund të përballeni me vonesat përkohshme. Një situatë stresuese e lidhur me një të afërm do të bëjë që kuptoni edhe një herë se gjërat e këshilla në jetë mund të vinë shpejt. E bëni me kujdes me pajisjet elektrike. Gratë do të përjetojnë tension ose stres në lidhje me një grua të afërt. Burrat do të gëzojnë lajme të mira financiare dhe mundësi të reja në muajin dhjetor. Akrepi Në dhjetor do të ngarkoheni me të lashe ose problemet të ndryshme që lidhe me një djallë të ri. Shumë do t'jen të lumë të rukë të muaj për mësafirët që do t'kenë. Ky do një muaj i mbarë për të udhëtuar dhe për të takuar me të afërm, miq, apo dhe për të bërë njohje të reja. Për disa për jush, dhjetori do t'jetë koha e një ndryshimi shumë të madhë. Surprizat këtë muaj do t'ken të, të bëjnë me një fëmi. Ju gjithashtu do t'habiteni nga lajmet që lidhen me shtatë e një gruaje, për të cilën Ky do të jetë një gëzim shumë i pritur. Ka krau tjetër. Gëzimi i këtij mund do të jetë edhe në botën tuaj profesionale. Gjatë këtij muaji do të jeni në gjendje që të arrini shumë gjëra dhe të filloni të kryeni detyra dhe, dhe plane tepër të rëndësishme. Do të përjetoni një sër emocionesh të këndshme. Gjatë këtij muaji shmangni marrëdhëniet financiare me miqt, pasi rrezikoni të përkeqësoni marrëdhëniet tuaja. Në dhjetor, fati do të gjejë një mënyrë për të u befasuar këndshëm me një dokument të një natyre financiare me një fitim ose dhuratë të papritur, ose edhe një blerje të suksesshme me një çmim të mirë. Gratë në Akrep do të përjetojnë një muaj vendimesh dhe ndryshime shumë të rëndësishme. Gjithë shka do të varet nga gati shmëria juaj për të shkuar me guzim drejt horizonteve të reja të pa njohur jetën të uaj. Endresa burdat do të konsolidojnë disa mardënje për një pun të re dhe me një mundësi busnesi për të patur ndoshta dhe diçka më të vështirë për të marrë një vendim këtë muaj. Shigjetari, në dhjetor do të përjetoni një njarje shumë të rëndësishme në lidhje me një person nga rethi juaj i të afermve. Do mund që të lërë një gjurëm të i qëndrueshme një jetën të në të në është e mundur që gjatë këti muaj të keni një angazhim në lidhje me përkujtimin e një të dashurit të vdekur. I njëron komentet dhe thashe themet që ndikojnë në privatsin tuaj, sidomos ato që kanë të bëjnë me të kaluar në të ose partnerin. Gjatë këti muaj të gjithë planet të do të keni një ndryshim në shtëpi do të ketë ngjarë të hasni një rezistencë ose dhe mungesë bashkëpunimi me njerëzit si të cilët jetoni ose punoni. Ka shumë të ngjarë që të hasni dhe përjetimin e një konflikti me familjen tuaj në lidhje me interesat ose dëshirat tuaja materiale. Do të mërziteni ose zhgënjeni nga lajmet e pakëndshme në lidhje me një person që jeton larg. Një incident ose aksident i pakëndshëm është i mundur gjatë udhëtimit me një person i rrethit tuaj të miqshve social, shoqëror ose kolegëve. Do të përpiqeni për mirë kuptim, harmoni dhe intimitet më të madh rreth njerëzve përreth jush. Ky do të jetë një muaj i mbar për të krijuar miqësi dhe kontakte të reja. Do të diskutoni për lajme dhe një ngjarje në lidhje me një vajz apo dhe grua të re në familjen tuaj dhe në dhjetor do mund të keni një mbledhje me të afërmit në lidhje me fejesën, martesën, lindjen e fëmijës apo dhe përvjetorin. Nga krau tjetër, gratë mund të kenë diçka të papritur për një udhëtim ose do të përjetojnë një ngjarje të papritur në lidhje me një person nga një qytet ose vend tjetër. E ndërsa burrat do të takojnë një njerëz të rinj të cilët do të kenë një mundësi dhe ndikim tepër të madh në jetën e tyre në muajt ose edhe vitet e ardhshme. Britsi api, në dhjetor do t'ju kërkohet të, të ndryshoni planet tuaj ose të bëni planet e reja vetëm për të përcaktuar veprimet tuaj të ardhshme. Për muaj do të keni një takim interesant, ose dhe shumë të rëndësishëm. Njerëzit e rinë do të shfaqin në rrethin tuaj social shoqëror, të kolegëve ose të afërmve. Ndërka që gjatë dhjetorit do mund të keni një takim, vizit, mbledhje ose dhe me shumë gjasa dhe lidhje me një të afërm i cili jeton ose punon në një qytet apo vend tjetër. Jo gjithçka që ai ose ajo do të tregojë për jetën e tij, do të jetë e vërtetë. Ndërsa dhjetori do t'ju sjellë një shans për të realizuar mundësitë e humbura ju mund të gjeni papritur artikuj të haruar ose të vjedhur në veten tuaj. Në krahu tjetër, gjatë këtij muaji do të merrni këshilla ose informacione të dobishme nga një mik ose koleg. Papritur që drejsa për ju është mund të kenë ndërlikime të përkohshme në lidhje me udhëtimet në distanca të gjata, mund gjithashtu që të ndodhin në dhjetor. Vonesat ose pengesat mund të ndodhin dhe me parat. Nëse udhëtoni këtë muaj, qëndroni të kujdesshëm në të gjitha dokumentat ose paratë që do t'ju duhen për këtë udhëtim. Djetorin do të amba një mënd me një njëjarë apo lajmë në lidhje me një shtatë zanit pa pritur. gratë në Britsjab do të gëzoj një kontrat, marveshe ose lojit të një informacioni që ka lidhje me të ardurat më të mira për vitin arshem, e arshëm, e ndërsa burdat do duhet të kenë kujdes nga gënjeshtrat ose manipulimet e grave. Ujori, në dhjetor do t'jeni në gjendje të hish një shafja shqetsime të dhe të keni më shumë qartësi për problemet ose shqetsime tuaja në dhjetor do t'ju jepet një shans për të bërë shumë gjëra të mira dhe të qëndroni të lumtur me veten tuaj. Do të jetë shumë e rëndësishme të ruani ndershmërinë, mirësielljen dhe modestinë në veprimet tuaja gjatë këtij muaji. Marrëdhëniet tuaja personale ose profesionale nuk ju kanë shkuar aq shumë mirë dhe mund të kesh shkaktuar një problem të vogël deri më tani që ndoshta mund të jetë si prova të ndryshme. Keni kujdes në shfaqjet e mbindjeshmërisë ose xhelozisë. Nga krau të tërë këtë muaj do mund të bëni mbledhje me mish ose fshinjë të uaj në lidhje me një njarje në shtëpin e tyre. Ky do tjetë një muaj i mbarë për të zidur një problem financiar. Gjatë këti muaj do të forsoni pozicionin të uaj në vëndin e punës e nga krau të tërë do të jebet mundësia të realizoni një shans ose i detë humbërt më pashme. Do të keni një ftes për një mbledhje që do të duhet jetë me një person në rethin të uaj të afrëmve ose të mishve. Gratë do të përballen me një problem shëndetësor, ndërsa burrat do të kenë mundësinë për të lënë pas një humbje emocionale, fizike ose financiare. Peshit do të kaloni një periudhë shumë të tensionuar dhe dinamike. Do të keni shumë angazhime në jetën e përditshme dhe shumë detyra të cilat do të duhet të përfundojnë në tokë, sepse në fakt, duke qëndruar me këmbën në tokë, atër ju do t'jeni më konkret. Gjatë këti muaj do të konsideroni ide ose propozime dhe mundësi për të ardurat e për të mira, ose dhe punë shtes dhe për më tepër. Në djetor do të mirë një probleme dhe shqetsime të ja? Do të kërkoni mënyra për të zidhur apo dhe për të parë shumë që është jetë Kjo do tjetë më rëndësishmja për ju, se si mund tjenë situata serios ose të vështira për të zidhur. Do shtë të Zhvillimi i një mardhënjë e personale, misore ose profesionale do t'ju befasoj këtë muaj, do të ndjeni konfuz dhe të pasigurt për atë që po kaloni. Në dhjetor do të mund të merrni para ose një dokument financiar që do t'ju shlirojë nga çdo frikë dhe ankth. Planet në lindjen me një fëmi do të diskutohen. Gjatë këti muaj do mund të ofendojni nga fjallu dhe veprimet e dikuj që i qodhimisht do të veproj kundër jush. Gratë do të ndahen në misht dhe kjo nuk do tjetë as pak e papritur për to. Burat do të gëzohen me një nga sukseset e tyre personale.